Tërmeti 26 nëntorit shkaktoi shumë dëm në qytetin e Durrësit, në banesa private, apartamente, objekte shkollore e tjerë. Por njëse dëmtimesh ishin paralajmëruar që më tërmetin 21 shtatorit, ku morën dhe goditjen e parë. Një pallat në lagjen numër 13, ose siç njihet ndryshe zona e plazhit, kishte pasuar dëme që më tërmetin 21 shtatorit. Por pamundësia e banove për t'u strehuar diku tjetër dhe mungesa e vëmendjes nga ana e institucioneve bërë që ata të mos largohen duke përjetuar momente paniku, ndërkohë që shkalla e dëmeve u rrit. Sot banorët të pallatit kujtojnë se e ngritën zërin që më tërmetin e parë, por veç verifikimeve nuk u bë asgjë tjetër. Jo, edhen për tërmetin e parë e shikun e verifikun, na si jo s'u bë vetëm se morën emrat, shkruajtëm, shkuam në bashki, prit se ha dhe veti rregullojmë. Asnjë nuk erdhi këtu që të bëjë rregullime apo të bëjë diçka. Emrat i kanë regjistruar ti në komunë, po ama këtu s'është verifikuar as jo vetë. Nga ana tjetër, ky pallat nuk kishte pajisur as me certifikat pronësie, gjë e cila vështirësoi problemin në riparimin e dëmeve.